Saga e përzgjedhjes së drejtuesit të ri të Byros Kombëtare të Hetimit pritet të përmbyllet këtë të enjte, kur komisioni i posaçëm i ngritur nga SPAK për vlerësimin e kandidaturave të dërgojë për emërim në KLP emrin e pasuesit të Aida Hajnajt. Krahas komisionit të përbërë nga 3 prokurorë të posaçëm, të pranishëm do të jenë edhe përfaqësues të misioneve OBDAT nga SBA dhe Euralius nga BE, të cilët kanë asistuar në zgjedhjet e kreut të ri të byros. Njëri nga 7 kandidatët të cilët kaluan fazat e mëparshme është skualifikuar nga gara për të marrë pozicionin drejtues dhe aktualisht mbeten 6 emra në garë. I gjithë grupi që garon ka kaluar fazën e testit të arsyetimit logjik, kontrollin mjekësor, testin fizik, esen me shkrim, intervistën, fazën e verifikimit të figurës, deklarimin e pasurisë dhe testin e poligrafit. Pasi komisioni të dërgoi emrin në KLP, qeveria e prokurorëve voton kandidatin i cili merr mandat 5 vjeçar për të drejtuar FBI-n shqiptare. Ish drejtoreshës së BKH-s Aida Hajnaj i përfundoi mandatin në muajin gusht të këtij viti, duke i hapur rrugë zgjedhjes së kryetarit të ri.